Stuhi e fort në Greqi ndërpritet transporti rrugor. Një stuhi e fort ka përfshirë Greqinë këtë të hënë. Siç raportojnë mediat e huaja, disa shoferi janë detyruar të ndërpresin qarkullimin rrugor, por stuhia ishte shumë e fort. Mediat greke bëjnë me dije se parashikohen të tjera stuhi të forta, veçanërisht nga mbrëmja deri të mërkurën. Moti i keq, rreshjet e dendura do të përfshijnë kontinentin perëndimor, qendror dhe verior, si dhe ishujt e Egjeut verior dhe lindor. Ndërkohë edhe Italia është përfshirë nga një mot me rreshje shiu, ku stuhitë e shiut, Breshëri dhe Era kanë bërë që shumë zona të kenë probleme. Më e rëndë gjendja është paraqitur në zonën e Toskanës, në Versilia, dhe për këtë guvernatori Eugenio Gjani thekson se vendi është nga një stuhi e fort shiu dhe breshëri, ndërsa era rinë deri në 108 km në orë. Një tornado goditi Montecia Crossara duke shkaktuar dëmet konsiderueshme në salon e sportit, ku shembën edhe disa pemë, ndërsa era fort ka bërë që të bijen edhe tjegullat nga çati, duke rezikuar jetën e qytetarve. Si pas parashikimeve, stuhia pritet të prekë edhe Shqiprinë, çka do të sjellë edhe një ulje të ndjeshme të temperaturave në të gjithë territorin.